preferuari im ka shkruar Ledjana Prenga në profilin e saj në Instagram duke publikuar një foto e cila ka lënë vend për dyshime. Të gjitha ato që e kam parë pa diskutim në pamje të parë të je përshtypjen e një mashkulli pasi... Ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Fotoja është shumë estroverse, por dim të themi që Ledjana Prenga di të vërë fansat e saj konfuz, duke treguar se ajo ka pëlqyer trupin dhe jo personazhin i cili është në foto. Por për më tepër, ajo vazhdon të mbaj të karikuar fansat e saj duke dhënë batuta të cilat her pas here merren edhe si thonje për me vlan shabën.